Të pak të 180 milion e euro janë alokuar për të garantuar sigurinë e mbajtje së samitit të gështatas në Gjermani, i cili i fillon të djelen. Presidenca Gjermane e gështatas ka zjedur e zortin Shlos Elmau në Bavarin Jugore, në të cilat mund të dalush malet e mbuluara me bor, livadet e gjelbëruara dhe një panorama hnice. Kancelari Sholzot të pres lideret e Fransës, Britanisë më dhe Italisë, Japonisë, Shëbave dhe Kanadas në të njëjtin vënd ku pararësja si e ti Angela Merkel, Bajti i samitin e 2015 të gështatas, të pak të në 18.000 oficer do të angazhojnë për të siguruar në barvajtjen e samitit të reditor, si dhe një ngarë sigurie, 16 km i gjatë, është vendosur për të siguruar që as një demonstrues të mos qecoj lidrët e vendeve më të industrializuara në botë. Samiti gështatës do të fokusohet të lufta në Ukrajinë dhe pasrojet ekonomike që kanë silët sankcionet kundë Rusisë, për në burimet energjitike. Kancelari Scholz, si pritës i takimi do të ketë mundësim për të unifikuar vendet antare të gështatës dhe për të reguluar sa do pak opinionin publik të Gjerman vënda i i cili edhe si për sondajëve ka rëndjeshëm. Ndima financiare për Ukrajinën do tjetë në fokusin e samitit dhe Scholz pritës që të bëj një thirje për mledhjën e konferenca ekspertës të rangut të lartë. Për mes video lidhjes në samit, pritet të marrë pjesë dhe presidenti Ukrajinas, Volodymyr Zelenski. Në samitin të reditor të gështatës, pritet që të trajtojnë edhe ndryshimet klimatike, uria dhe varfëria në botë.